with us. You don't wear dresses, you wear dreams. Savage little baby and Fenty. Oh yeah, the beast back. Adrenaline pumping through my veins, can't relax. Designer i modës, stilisti i parë mashkull në Kosovë dhe Shqipëri, që ka krijuar pjesë unike për të famshmit dhe që ka inkurajuar gratë për të bërë ndryshime. Është i kërkuar në gjithë botën. Kë ka veshur? Beyoncé. Kylie Jenner. Cardi B. Paris Hilton. Nicki Minaj. Nelly Furtado. Chris Hagen, që është simpatia jeme ma e madhja. Du me pyt sa ka belin. Jo, për nejse. Kol Kardashian, Rita Ora, Bebe Regja, janë shumë. Kishe njerës që fare si besoni në ndrës të ndërë. Po, malështë. Po që nuk të ndalën. Kërkosh nuk i besoj. Tu janë njës prej shpis. Po, onë nuk isha njerës si besojnë, si të zbesojnë. Dhe në maj që projektet e reja, une duna mi qenë maj konektum me realitetin shqiptarë, që ato libra më ndalë sama originale, jo të shpifura dhe të stisura si një Amerikan AliExpress. Kush është Valdrini dhe nga vjen Valdrini? Hej, Drini, përshëndetje. Në momentin që mora thirrjen për me ta bo një surprizë, ka qenë emocionuese dhe vështirë nuk ka qenë e lehtë, sepse me forë për ty nuk është lehtë. Je njëri me shumë karakteristikat të mdhajat, edhe je njëri shumë i blefshëm edhe i qmuar, jo vetëm për mu, po për gjithë opinionin. Kështu që, ka të them për Valdrini, që nga fëmiria ka qenë fëmi i daluar me afinitetet e ti, me mësimet e ti, ka qenë nxënës i shkëlqyeshëm, ka lexuar shumë, ka mësuar shumë, kështu që nga një herë më ka dashur me thonë leje, edhe atë e dil me lujt, po Valdrini nuk ka dal me lujt, Valdrini nuk i ka interesu loja. Gjithmonë në mësime, gjithmonë në shkollë, gjithmonë me libra, ka lexuar shumë, edhe është marrë me aktivitete edhe në shkollë. Kështu që unë jam shumë falënderuese edhe te Zoti që më ka dhënë një fëmijë aq inteligjent, aq me afinitete të mëdha, sa që është vështirë të përshkruaj suksesin edhe atë që e ndjej për të. Valdrini që nga fëmiria ka qenë i daluar, edhe në mësime, po edhe në sukseset të tjera. Kështu që në moshën 15-16 vjeqare e ka bërë sfilatën e parë në shkollë të mesme, do të thotë, në klasën e dytë. Nuk ishte punë e lehtë, ishte shumë emocionuese edhe për Valdrinën edhe për mua, por nuk e prita që ishte qatë shumë e sukseshme edhe qatë shumë Boni Jehon, sepse ishte një ndër dizajnerat e parë me mosh kaq të re në Kosovë. Valdrini tani nuk është i njohur vetëm në Kosovë. Shëroj sukses dhe gjithat mirët një. Shumë, shumë emocionus. Unë vazhdoj me qenë djali, mami, jam djali më i madh dhe unë mendoj që një 70% që amore jam produkt direkt i saj. Ajo ka shpenzu deri sa e kom bënë janë 20 vjet shumë kohë mu, shumë strikte, shumë faqe të shkyme, shumë referate të bo me rishta, shumë lexime, shumë kurse me zarë, shumë librat filozofis me zarë, sa erë kum ka me lexu Kantin edhe Platonin edhe i thësh, a unë nuk i me, unë përdu me lexu diqka me letë, nuk me kuptaj, besam shumë përvjen me kajtë, nuk përdu me kajtë, se s'përdu as bela me patu kajtë, se i kumë thonë që... është për Semiri dhe Mbari, po, se në fund të ditës ne i ku rritëm, këtë duam, t'i bëjmë krenare dhe printëm. A daj kështë të thonë, unë men, jetë hem i shkon shumë e bukur nëse bela më kishë bo krenare që shumë gajtë. Te koleksioni parë, ke parasysh me siguri e dhe në pej vetës, janë disa momente njëtë, nështë ta disa në palidhje, po ty të ndronë total mindset.
Unë të kërisoni një parë, këmë kuptu në momentin që këmë dalë në fond, edhe në dhez dritat, dhe kam fillu duart rokitjet, unë këmë kuptu që this is my life. I'm not gonna do another life. Nuk mojë, do më thonë, unë e që ato e këmë kuptu në moshën 17 që kjo është jeta jam. Ride or die. Unë nuk zgjedh tjetër profesion, sepse kur gjo nuk më pëlqen. Qa ka rëndësi shumë në paraqitje, Valdrin? Ora, këpucat, qanta, dhëmbët, për ty? Po shkruj disa libra në të njëjtën kohë, po shkruj monografinë tam, po shkruj disa libra. Për një me? Po, dhe në njërin për librave që jom të shkru, është rëndësia e paraqitjes tonë në etapa të ndryshme dhe në takime të ndryshme. Për shembull, kur thonë në etapa, ti je një drejtoresh radios apo? Po. Okej. Okay. Ti përfaqëson një institucion, okej? Okay? Kjo është shumë e rëndësishme. Pikë e parë, sepse kur na përfaqësojmë një institucion, prej orës 8 deri në orën 6 përfaqësojmë një institucion. Dhe ti përfaqëson gjithë ditën radio Duga Gjinin, apo? A më gabem? Tashë, ti fillimisht duhet të qenë zyrtare dhe reprezentative. Para se me qeni bukur, para se me qeni seksi, para se me qeni dopt, para se me qeni non, para se me qeni qike mirë, qike keqe. Dhe detyrimisht janë disa kode të cilat e determinojnë veshjen tonë zyrtare, ose paraqitjen tonë zyrtare, edhe jo nëse s'është zyrtare si ku në qeveri për me protokoll, stel ti nuk mundosh me pas një take, me këmishën qelë dheri këto, me një sponsor për marketing, me një investitor, me një person për antenë, whatever. So, qka është më rëndësi për ty dhe qka është më rëndësi për shambël, në rastin tonë është që na nuk jetojmë në një kohë, na nuk jetojmë në Los Angeles, ku gjithë qka është brand edhe duhet jetë. Jo, sepse nuk është shoqëria atyre dhe nuk është ekonomia, asë këto atë Shqipnia, atë Macedonia. Unë me ndaj që, e këmë thonë edhe në maherët, që neve na kanë dimu, na kanë dimu, po thëmë ironikesh, me sarkazëm, ndikimi kulturave të ndryshme ndër vite në Kosovë, për fatin tonë të keq politik që kemi pas, në ndryshimin dhe adaptimin e shijeve të ndryshme orientale, pastaj balkanike, pastaj për një sekond totalisht amerikano-evropiane. Unë po punoj në lajmimin e dy koleksioneve të mia hot couture, njëri do të jetë diçka shumë on, shumë shine, shumë blink, shumë diçka, dhe një tjetër do tjetë orientit në red carpet dresses. Këto e në dy projekte që në të punu për Milancu dheri me 10 qërshorë. Mja një zvishmi rivdu, pëzgatit shumë emisione. Hello Elita Doli, hello Drinki. Nuk është veç dizajneri mirë, nuk është veç dizajneri sukseshëm, nuk është veç gjallë super punëtor. Virtytet e njëret të cilat i ka Valdrini, rallë kush i ka. Arite majat e botës, pri bionësit e poshtet e nalt, që ka met njeri me kom për toke, njeri normal, njeri human, den me vlerësu edhe njerës të cilët u njoftu para 20-30 vjetë, bitë gjitha. Është një super bab, dedikimi, përkushtimi, ledzimi, angazhimi rrë fëmive, nuk një shumë nana që a bojnë për fëmi, që a din Valdrini me bo për fëmi të vetë. Njeri i mirë shjetë në ditë të vështira. Është super shok. Në momentet më të vështira të jetës, Valdrini është një prej atyre që në ditë të bardhë dhe të zezë ka gjendë jo veç mu, po shumë njerëzve tjerë. E cilësoj senin më të mirë të Valdrini është super besnik. Jam happy që e kam një partner që e gati 20 vjetë, e vlerësoj me virtyte shumë të larta njerëzore. Dini kush është Valdrini, me të cilin duhet të mburëm i për gjithë. Valdrinin nuk më në shpenzon në gusht, dhe në 30.000 kohë nuk di që më në. Qa po mësillot në përmenu është një tem që këna diskutu dhe s'këna mund kur më jalë që të pikën, është si ta luftojnë tërpinë të cilë në posedojnë në kohës, ka dispozojnë në të trashëm, në trashëm. Shumë gjithë i ti bu njëtë, edhe që të recept gjeje edhe falimderit. E përmendë ma herët. Në në rritë bashkë, realisht Selma më ka shti në industri. Sepse, po, onë kur konë fillu me sfilata, Selma më që u konë main one. Selma është the sister that I never had. E, Valdren, pak si mi kesh pështu këto parashitët tua, televizive, prove të fundet, nuk e dija është shenje mira për e keshë kjo, për gjithë sësi, kjo para lajmë rëndi qka. Tek ti,
edhe e po, më kanë konë diçka me thonë, me ta bu një pyqë, që se dhengë për kosës e diçka t'il, po, unë kejtë qka kam me thonë, vetëm një gjë, e kam një pyqë, kurë. Qa është kur? Po është rësia nuk ka kufi. Jo, jo, të regoma pëse pyti e kur? Vlaj marë, do më thonë, që na e na e tre, po unë me tini për një me e na është një ullin dhe... Unë s'kom shumë shokë, që që dini është laj thaj, që është të njështë një laj thaj. Nërvëzohë për gjallë këtë, nërvëzohë për gjallë këtë. Kur ose ta njëtë për gjithë ka që folje, më thomë dej kur, kushto, dej kur, për ek. Këni dhe të më tha mu ta kur, ta po kur o kur, këshem e dhe me to broke everything. Ta shte ditë ash, ka kualo. Ka duhet me pritë dhe pa. E pse paracitet të tu janë mekanizmu me që, kenizme që në prezent media? Po, a ka një arsy? Gjithmonë ka një arsye. Të lutem, a thuaj. Një strategu që gjendet në treg për 20 vite. Mas pari ka qenë një vendim që i kom marrë nga biseda me mamin me babin, kom tha një ditë të ongër pite. Tha babi tha që ja, ta shumë keq, ta kërkush nuk po besan që ti jeton në Kosovë. Kuna pi thonë, po thonë, po jo, për që me shku ta, ja, e ma shumë vishë në Amerikë, për e në shumë, thash, wow, thash, people, për një me, thash, nuk venuhin që unë jëmë studio për shdo dit, jëmë dyqan për shdo dit, jëmë here, unë i përkoj këto.